Nuk as një shpresë që bypassi i Fierit një segment kyç për aksin rrugor drejt jugut të përfundoj para verës së këtij viti. Në rastin më të mirë qeveria mendon se ky bypass mund të hapet pjesërisht në muajin korrik. Këtë premtim, i cili më shumë i ngjante një dëshire, e bëri zëvendës ministri i infrastrukturës Artan Shkreli. Kemi përcaktuar që në prill fillon puna për bypassin e Vlorës dhe atë të Fierit. Në qoftë se çdo gjë shkon mbar, ne dëshirojmë që nuk e vënë dorën zjarr, por dëshira jonë është që në korrik të paktën të hapet bypassi i Fierit me një korsi, ndërsa i Vlorës vazhdoi punën e vet. Dhe të kryzojmë gishat për të thënë që do të jetë hera e mirë këtyre dy bypasseve kaq emblematike. Ky i Vlorës më pak, ai i Fierit më shumë. Gjatë diskutimeve për miratimin e një marrëveshje që parashikon studimin e fizibilitetit për disa projekte në infrastrukturë, në kryetare e Komisionit Ekonomis Jurida Tabaku deklaroi se qeveria nuk mund të vijë me parashikime, por me afate konkrete. Prezantim të tillë në parlament nuk isha parë ndonjëherë. Me shpresë Zotit, tha ministri Shpar, edhe mund bëhet, edhe mund fillojmë nga pranvera, edhe ndoshta mund mos fillojmë. Ku i dihet, shpresojmë që ndoshta vitin tjetër ndodh ndonjë gjë, na bie në një tufë me lek ose në një koncesionar nga qielli dhe neve mund të fillojmë në një projekt. Aktualisht bypassi i Fierit dhe ai i Vlorës është në fazën para kualifikuese. Një sër kompanish kanë shfaqur interes për ndërtimin e tyre, por nuk është kryer ende seleksionimi firmave për të nxjerrë fituesit dhe më pas të lidhet kontrata.